Data e 3 prillit dhe të mbetje ditë shënuar për Olçinin, një ditë kur pas 77 vjetëve nisë rindërtimi xhamisit dhe tarve në Ranë, duke rikthyer këtë objekt të identitetit fetare nacional, në të njajtin vend dhe në të njajtin stil, u shpreh kryetari i komunës Zim Hajdinaga në solemnitetin organizuar me rastin e vendosjes së kurthemelit të xhamisë së detarve në Ranë. Kishin ardhur të ftuar nga institucionet më të larta të myftinive të Malit të Zi, Shkodrës dhe Kosovës. Të nderuar përfaqësues të fesë, të nderuar besimtar, motra dhe vëllezër, i nderuari zotëri Rifat Fezic, rais i Bashkisë Islame në Malit të Zi. Jam këtu për të përshëndetur juve të gjithëve. Në ratë të parë, gjithë të zotëri që janë këtu pas meje, jam këtu për të ruar venin e burë themelit të xhamisë vjetër dhe të bukur, e cila shpejti do të hapë dyrt për njerëzit besimtar dhe cilët do të dojnë të luten dhe të drejtohen Zotit për të mirat që në agoratë. Dhe unë jemi sigur që ne pas 77 viteve do të akthem dhe do të ambem të bukur ashtu si që ka qenë. Shumë historian, hoxhëllar dhe kronikan në amësojnë dhe në bëjnë me dije se kjo xhami ka qenë një ndër më të bukurat në rajon. Dhe unë jam i sigurt dhe së bashku me ju lusim Zotin që ajo të jetë për shtri ashtu si ka qenë. Jemi në këtë qytet të bukur, në qytetin e tolerancës, bojarisë dhe bashkëpunimit mes komuniteteve të ndryshme dhe normalisht të ndryshimeve fetare. Poštovani gradonačelniče, braćo i sestre, uvaženi kolege, poštovani predstavnici drugih konfesija, dozvolite mi da vas sviju poselamim i pozdravim. Ova džamija je imala više funkcija. A njena munara je bila svetionik. Ona će ponovo biti svetionik. Njeno minare će ponovo biti svetionik i ona sama. I mjesto ibadeta, molitve. I ponovo će biti mjesto odmaranja. I njeno munare i ona sama će biti svetionik naše sadašnjosti i naše budućnosti. Me pastaj, kryetari Hajdinaga dhe efendi Fejzik hodhen themelet e xhamis duke përcjellur me rite fetare islamike nga imamet e pranishëm. Organizatorët për të gjithë të pranishmit kishin shtruar një koktej rasti.